që atë bashkëpunim nuk e di si e pranoi, thashë do Ermal, do të thonë pranoi Ermali të bëj bashkëpunim, thashë fundi botës. Po. A sa i thjeshtë është. Jo, jo. Jo, realist. Realist, siç e tham dhe pak më parë Ermali nuk e dëgjoi këngën fare, tha po do ta bëjmë, po dëgjoj një herë, po orë do ta bëjmë. Klipin sa i bëm, një orë. Si, o, prit të tregojmë si u bë klipi. Vjen në studio, Ermali vjen në studio të Enten. Ham diçka aty. Në studio ku që mos ka përmendin me emrin. Elgiti do të thë, aman o burtërisht të merresh me emra tani. A se presim montazhin. E presim në montazh apo. Tek studio Elgitit. E një mikro. Jo me thon drejtën, nga gjitha parashikimet e verës, unë mas pak ti kam prit sukses prej këngës tonë. Qysh të kom thonë? Më tha nuk do e si kjo këngë. Edhe e kemi neglizhu pak. Me thonë drejtë, nuk është se e kemi... Ashtu edhe, më tha Giti, po më shikon e ashtu edhe. Gabim tha e ke, tha konga ka përë nesë shumë. Tha shkonga një më të e bu për i zemrës, për i qefi, tha edhe me di që nuk kam e ndëgju as kush. Absolutisht. Tha është një kongë që po nga pëlqen njëve dy, edhe, po jo. Edhe sa klikimet të tha, sa klikimet të tha Giti që do merte? Giti dha 5 milion që ta dini publiki dashur, kënga i ka bo 15 milion dhe une nuk e ka marrë asë edhe një cent lek nga dy njeri. E dhe s'më ka marrë asë i lek, mo. Po nuk ta dha për mirë, nuk ta dha për mirë, ta dha për keqë, do më të ke marrë lek të YouTube-it, sa i bje, 15 milion i bje sa? Po 15 milion euro, po. Sa lidhe, sa lidhe. Jam 15 milion. Jam rrisë kërëna do. Një parfum s'ma ke blimë. Një parfum, sa të prasë ishte kështë. Sa të gjopi fore. Ja, ja, unë t'ja di që unë nuk blej parfima, nuk blej kështu qëras. Me mua, ose jetë amam, në sensi që... Ose bëjmë diçka tamam, që shkojmë diku... A diçka bëjmë, mere këtë takin, fute në i zingjira aty dhe ma jep mua. Hej, si jeni? Për të ndjekur më shumë video nga Më Le Të Flas, klikoni tek ky linku këtu. Besoj se duhet jetë diku këtu. Ju e shihni, besoj. Dhe mos harroni të bëni subscribe kanalin e Top Channel, okej? Love you!